Në dimër është shumë ftoft për disa persona gjaktirët nga hundët mund të jetë diçka që ndodh shpesh. Gjasat për të pasur gjaktirët nga hundët janë të mëdha në dimër sepse ajri ngrohtë i ambient dhe vetë brendshme mund të thajë kalimet nazale dhe t'i bëjë enet e vogla të gjakut brenda tyre. Gjaktirët nga hundët ndodh kur këto enet e vogla shpërthejnë apo qahen, mund të mjaftojnë një kollitur e teshtje për fshirë hundeve e tjerë dhe kjo gjë do të ndodhë. Ndonjëherë gjakdirët ndodhin në pjesën e pasme të hundës e quajtur gjakdirdhje posteriore, ose mund të ndodhin në pjesën e përparme të hundës gjakdirdhje anteriore. Për ndaluar gjakdirdhjen e hundëve si fillim shfryeni lehtë hundët dhe më pas të shtrëngojeni hundën me dy gishta për 10-15 minuta. Qëndroni tek për ulur para në mënyrë që të mos gëlfitni gjak dhe merrni frymë me anë të gojës. Aplikimi një kompleksi të ftoftë apo pak kokulli sipas hundës gjithashtu mund të ndihmojë. Mos e shtrini, mos u përkullni kokën pas dhe mos vendosni asgjë brenda në hundë.